Edi Rama na shfaqi vizionin e tij për politikën e jashtme të vendit. Dhe sot Zoti Rama na paraqiti shpikje të tjera nga Selia Mavi, sikur ai do të mbështesë integrimin e Shqipërisë në BE dhe NATO. Zoti Rama, ne i vlerësojmë fjalët e bukura, por më bukur flasim veprat. Zoti Rama, a e di ti se je i vetmi kryetar opozite i një vendi tashmë antar i NATO-s, ku e antarsoi kjo qeveri që pengon integrimin e vendit në Bashkimin Evropian? A e di ti se je i vetmi kryetar opozite që ka bllokuar dhe bërë lloj-lloj akrobacish për të penguar liberalizimin e vizave të shqiptarëve? A e di ti se je i vetmi kryetar opozite që ka anatemuar dhe përbaltur rrugën e kombit? Dhe sot vazhdon të jesh i vetmi kryetar opozite që për hir të interesit të ngusht personal vazhdon të blokosh dhe të mbash peng integrimin e vendit duke mos miratuar tre ligje.